Ah, mos tani. Nuk je e pa vlerë, gjithashtu. Vesh pak, ky që si ka lyp shqipe, që si letra, a din që i fshin durt kur të hanë buk. E unë më duket vajz kuksh, no bro, ky, a dini pse më pas ka thonë shqipe ktheu mbrapa. Merë një kësi. Me të. O ta! Warmut! Se pa tash ti këtë donerin në gojë në vesh tash ti, apo një qa po tham, mos ma zgat mu krevin ashtu si pedofil qenë muti, ej. Jam këtu të punoj. Emër, qa bëj kinë se jam duke punuar, hajt ti mos na lëti, unë e di punën teme qa bëj këtu. Jam të e prit mamin me ardh. Oh, e do e vëglushja, rrinë mos mërë. Qka? Me Turbo Maxin e ri, thuj lamtumirë pluhurit. Qa e qyshja po thot që gjithmonë ka pos plune su ne ke kop, kjo ta fshin. Ta pastron krejt! Edhe te pija, ku të është full, po thot me ta pastron. Mirë, po gjithashtu ta pastron, po thot është perfekt për mrena edhe për jashtë, po. Mërë mëson tu. A? Qka po thu, po thot? Ej, bro, mëson tu thonë ky diçka qa po menoj une. Ja, së muj me blepi, thëm. Hajde, vajz, bëma që të mirë, agjit. Mund është edhe me financu, po thot. Me financu shqipe është adin kur dën me blit diçka e merr sikur me qera, dhe ne pagun me mujore. Po, pa tjetër, po thot, lona që ashtu me pagu ato. Ose ndoshta ti je vetëm shumë e re. Qka? Non vjeti poskëm! Qysh më que, e keni shku deri te koca me pagu edhe mamit ka thënë, u, ku ma rrut diçka me marr, prit ti qëtu. Deri sa të të vjen rendi ty, u kon dikush para teje. Tani mami shkon atje vonohet, tani të vjen ty rendi për me i pagu aty me ta bëj atë klëk, klëk. E para ti ka mama, atë. E tani ti pret derisa të vjen ajo, e kena tutës ajo të lyp porët. In my dear baby boy, tari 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 do in my hand, baby boy. O, nona e më që kjo. Nga që po thëmë, pa 60.